Për shëndetjen zënë së dashur, unë quhem Blerim Iseni, mesim dhenës e matematikës. Sot do të mesojmë për mbledhja dhe zbritja e polinomeve. Këtë njësi mesimore e gjeni të klibri Matematika 8, faqe 80 e 4. Mbledhja dhe zbritja e polinomeve. Për të mbledhur, polinomet duhet të kemi parasysh. Të ndjekim tre hapa. Hapi parë, duhet të hiqen klapat. Hapi dytë, nëse para polinomeve ka numër, shumëzohen monomet e polinomit me këtë numër, po të jetë numër pozitiv, nuk ndryshohet shenja e monomeve. Nëse numri është negativ, andaj ndryshojnë shenjat e monomeve. Dhe hapi tretë, reduktohen monomet e nëgjashme. Shembul 1. Të mblidhen polinomet. Hapim klapen, 3x në katëror, y, minus x, y në katëror, plus 9x, y. Byllim klapen, plus, hapim klapen e polinomit të dytë, 2x, y në katëror, minus 4x në katëror, y, plus 3 xy y. Ta shojmë zgjidhjen e mbledhjes se këtyre dy polinomeve. Përshkruajmë polinomet, 3 x 4 y minus x 4 or plus 9 xy y, byllim e polinomit e parë, plus hapim klapën e polinomit e dytë, 2 x 4 or minus 4xy, 4 x y plus 3xy. Shohim qartë që nuk kemi ndonjë numër qoftë pozitiv apo negativ para polinomi që duhet të shumëzohet me se cilin monom. Andaj, pas të një të lashe, Lirohemi nga klopat, 3x në katror, y, minus x, y në katror, plus 9 xy plus 2 xy y në katror, minus 4x në katror y, plus 3 xy Tani identifikojmë monomet e në gjashme. Unë i kam identifikuar me në gjyra monomet e në që të keni më të letë të kuptoni. 3x në katror y, minus 4x në katror y. Monomet tjera të në janë, minus x y në katror, plus 2x y në katror. Monom tjetër i janë 9x y plus 3x y. Ta një kryim veprimet dhe shohim qartë që 3x në katror y minus 4x në katror y është e barabart me minus x në katror y plus 2 x y në katror minus x y në katror është e barabart me x y në katror plus 9 x y plus 3 x y në jep 12 x y. Pro, ne imbledhim polinomet. Shembul 2. Të zbresim polinomat. Hopim klopën e polinomit të parë a në katëror plus 3 a në katëror b minus 3 b në katëror. Mbyllim klapen, minus, hapim klapen e polinomit të dytë, 2 a në katëror minus 3 a b në katëror minus 4 b në katëror. Tani shohim zgjidhjen. Së pari përshkruajmë polinomet, shohim që nuk kemi ndo numër qoftë negativ apo qoftë pozitiv para polinomeve, andaj pa asë një të lashe lirohemi nga klapat. 5a në katror plus 3a në katror b minus 3b në katror minus 2a në katror plus 3a minus 3 minus në jep plus plus 3a b në katror, minus 3 minus në e plus, plus 4b në katror. Tani identifikojmë monomet e njashme. Për të pasur me të letju, unë i kam bërë me njyra monomet e njashme. 5a në katror, minus 2a në katror. Janë monomet e njashme. Minus 3b në katror, plus 4 bënë katrore janë monome të gjashme. Pasi që i identifikua monomet, andaj shojim edhe mbledhjen e tyre ose zbritjen e tyre. 5 a në katror minus 2 a në katror. Êshtë të barabart me 3 a në katror. Plus 3 a në katror bë, është datëm një monom, e përshkruajmë, plus 3 a në katror bë, A, B në 4 është po ashtu vetëm një monom, andaj e përshkruajmë, dhe monomet të nxashme të cilat janë me njërë të kuqe i zbresmi. 4 B në 4 minus 3 B në 4 orë, na jep B në 4 orë. Pra, pasi që i zbretim këto polinome, rezultati është 3 A në 4 plus 3 A në 4 orë B plus 3 A në 4 3 a b në katror plus b në katror. Shembul 3, të zbresim polinomet. 5 a b në katror minus 2 a në katror b në katror plus 3 a mbyllim klapën e polinomit të parë, minus hapim klapën e polinomit të dytë, 4 a në katror b në katror plus 3 a a bë në katëror. Tanë i shojmë zhjidhjen e këtyre polinomeve. Se pari përshkruajmë polinomin, polinomët, shojmë qartë që nuk kemi ndonjë numër, negativ apo pozitiv, që ta shumëzojnë se cilin monom, andaj, liruemi nga klopat, 5 a në katëror, B në katëror, minus 2, a në katror, b në katror, plus 3a minus 4, a në katror, b në katror, minus herë plus është minus, minus 3a b në katror. Tani identifikojmë monomet e gjashme. Unë i kam bërë me njyra që te kemi me të letë identifikimin e monomeve të gjashme. 5a bënë katror, është në gjashëm me minus 3 a bënë katëror. Po ashtu, më nomi, minus 2 a në katëror bënë katëror, janë të në gjashëm me më 4 a në katëror bënë katëror. Tani kryojmë veprimin e mbledhjes apo zbritjes dhe shojmë rezultatin e zhjithës e këtyre dy monomave. 5AB në 4, or, minus 3AB në 4, na jep 2AB në 4, or. minus 4A në 4B, minus 2A në 4B në 4, na jep minus 6A në 4B në 4, or, B në 4 dhe plus 3A. 3A e përshkruajmë, andaj kjo ishte zidja e këtyre dy polinomeve. Për dëtyrë shtepije kemi matematika 8, libri bazë, faqet 85, dëtyrat 7, 8, 9 dhe 10. Në të dashur, shpresoj që isha i qartë në mbledhjen dhe zbritjen e polinomeve, andaj falimin për vëmendje, miru pafshim në orën tjetër.